Brenda nuk pije duhan, por shkrepset me gjithat u shpërndan si dhurat. Disa nga ata që i morën mundën të shfrytëzojnë jashtë ku preferonin të rrinin. Derisa në qendrën e kulturës në Podujev të vinin përfaqësuesit e koalicionit AAK-PSD, Ramush Haradinaj dhe të tjerët me gjas ende nuk i kishin përfunduar pijet. Të parit ju dashpako të shikoj brenda kuletës kur erdhi radha që këto të paguheshin. Nuk u vërejt nëse nuk pati heq apo kishte vetëm të trasha, por në vend të tij këtë punë kreu Besnik Tahiri. Këti ju lut ju jap pak edhe atyre që po bënin atmosferë në hyrje. Tahiri e lëshoi dorën. Respekti ju kthye me një herme që sa po hyri në sal, këti kandidati për deputet me priardje lapjane ja lëshuan vendin. Muzika jashtë qendrës nuk pati edhe gjithash efekte Haradinaj. Por kryeministri në detyrë që po e kërkon sërish këtë post me koalicionin AAK-PSD, u pa i fokusuar kur foli partneri i tij Shpend Ahmeti. Ky e lavdroi Haradinaj për ushtrim, por edhe për veprime tjera. Ramushi nuk iki. Bilem ka pasir, ka thonë, në qëfë se bojmë ushtrim, dhije që lista sërpe ka mena e lëshu qeveri, dhe mundet me ra qeveria. A mundet PSD-ja me më garantu që në qëfë se malëshoj për shkak të ushtris, që jo nuk e leni këtë qeveri me ra, sepse na duhet ushtria ma shumë se sa subjekte tona politike. Më vonë, Ahmeti tregoj për vendimet e para që do t'i marë qeveria, koalicionit të ti. Paga minimale në Republikën e Kosovës, në në qeverisin e koalicionit AAK-PSD, do tjetë 250 euro që në muajin e parë të qeverisis Haradina. Premtime më konkrete për lapjanët pati kandidati për kryeministë Ramush Haradinaj. O sistemi ju itjes, o shfunizini me uj i fshatrave nga KPV, hodejnë Pollak, për zonë e lirë ekonomike që duhet me ndonë në mërdare, o shlirimi pra edhe përkrahja lirimin tatim, i lanë dhe spari makinerive, po me vazhdo dhe mason. Ky thot se programi ti për qeverisje të jashtë me mori përkraje edhe jashtë kufive. Bavaria është landi maj zhvillumi gjemanisht, maj madhi, maj fuqishmi. Mënhen jenë zhvillu shumë, ata erën sot me oferë, me në një muë për arsimin doanë, ka të një muë si Kosovë nëse i dakorë. E pranoj edhe se jo gjdo heru të reguan të sinqert me Kosovarët. E kemi rajtë shumë poklin, se dhe që i falë, a ku përshko të vje, ku nuk ka pas qashtu krejtë. Po dojmë në fund mi zhjerë këtë problem, e dojmë me zhjerë, duhet me i donë shtesat e fmive, se s'kem qare pa i donë, se o kona pakohet popullësia. A i kritikoj shumë rivalin nga PDK-ja. Kadrija të është o i pja njës, thu që së konaj në një në qeverisës që 20 vjetë, e po mu nukët një 18 mujë që komu dhe qeveri, a i me dalë i lami e i paci, e me thonë të dërëftujmë korupcione. Aja po i vjenë të shani si një prili. Anash nuk jala as kritikat për LDK-n. Si një prili po den LDK-ja pa shtu kër po thojnë e shkapim shtetin. Pe i kuj e shkapim nuk kemi qenë, kanë qenë pas qeverisje me Hashimin e me Kadrin, po Hashimi i Kadrija jo kanë buë fort ligjin këtyne, kuptohet nuk i dhullë këtë qashtu me mu, smujte që shdeshte në ata. Haradinaj nuk unda me lapjanët pa i bërë të qeshin me një histori që i ndodhi pak kohë pas luftës në Podujev. Herën e parë herën e lapë mas lufte, nuk kohë në uniformë. Edhe për i bishë të trufshirit e një me shumë dojshin jashtë, në sjelëshin mire, ma mirë se në beçanat tjenë. Po e shikonja tre burra unë, më në vjetër ata, u qunë njënë në kumë, thë o banjera moshë.